Fatmirësisht, deri më tani nuk ka asnjë rast të dyshuar me koronavirus, por masat për të parandaluar çdo rrezik po merren edhe brenda institucioneve shëndetësore. Në repartet e Spitalit Rajonal Shkoder ka nisë dezinsektimi I mjedisëve dhe paralelisht personeli është pajisur me maska mbrojtëse. Shefja e repartit të infektivit Rezarta Bashdari konfirmon se në qarkun Shkodër nuk ka patur asnjë rast të dyshuar. Situata në spitalin rajonal Shkodër është pothuajse normale, nuk ka asnjë lloj problemi, nuk kemi asnjë rast me koronavirus. Kur një person paraqitet me simptomat të këtij virusi, më njëherë bëhet izolimi I tij në dhomën e posaçme të repartit e më pas kryen procedurat e tjera që parashikon rregulloria standarde e OBSH-s. Jemi në periudhën e gripit, paraqiten raste me gripin sezonal, gjendja është krejt e qetë. Persona që paraqesin komplikacione, ne I shtrojmë, sigurisht I nënshtrohen terapisë të vendosur, në bashkëpunim me mjekët e sanatariumit, dhe më pas bëhet monitorimi I tyre deri në shërimin e plot. Në qoftë se paraqitet një rast suspekt me koronavirus në spitalin rajonal Shkodër, që në momentin e paraqitjes, stafi sigurisht që bën një lloj anamneze, në qoftë se personi ka qenë I pranishëm në zonat e prekura me koronavirus, apo ka qenë në kontakt me persona që kanë pasur agent shkaktuese. Kjo brenda një periudhe 14 ditore. Ky person rezulton pozitiv ndaj këtyre pyetjeve, menjëherë bëhet izolimi I tij në dhomën e izolimit këtu në repartin infektiv. Rastet që janë paraqitur deri më tani në spital janë grip I zakonshëm, thonë mjekët, të cilat kanë dhënë këshillat dhe mjekimin përkatës për çdo pacient.